këtu në zyrën e Kosovës, në organizatën e kombëve të bashkuara, kam derin ta mirëpres liderin e Lëvizjes Vetëvendosja, Visarimerin, i cili po merr pjesë në një konferencë të partive socialiste. Visar, mirë se ke ardhur në organizatën e kombëve të bashkuara në zyrën e Kosovës. Ardhja juve, pjesëmarrja në këtë konferencë, çka do të thotë, për çfarë ishte? Unë kam ardhë në një vizitë 7 ditore në Shtetë Bashkuarat Amerikës, 2 ditë e para të kësaj vizite, pra dje dhe sot kam marrë pjesë me ftesë në Internacionalin Socialiste, në Këshillin e Internacionalin Socialiste, grupim i partive të qendrës së majtë nga e gjithë bota. Këtu është hera parë që po marrim pjesë si Lëvizje Vetëvendosje në cilësinë e mysafirit dhe jemi në diskutime me Internacionalin Socialiste në mënyrë që të aplikojmë për antarësim në këtë organizat që mbledh si thash partitë qendrës së majtë nga e tërë bota përfshirë të Bashkimit Evropian dhe partive tjera. Kjo konferencë ishte e përqendruar në dy tema kryesore, në aspektin e sigurisë globale, me theks të veçant në ngjarje që përndodhin në lindjen e mesme, por edhe në vende tjera, si dhe në nevojën e arritjes zhvillimit të qëndrueshëm për ta luftuar varfrinë, duke i diskutuar në këtë mënyrë dhe këto qëllimet apo objektiva që i ka vendosur organizata Kombeve të Bashkuara për mileniumin në të cilën jemi. Mendoj që pjesëmarrja në forumet të tilla është jashtëzakonisht e rëndësishme për Kosovën, por edhe për Lëvizjen Vetëvendosje. Është rëndësishme për Kosovën sepse është domosdoshme që zëri i Kosovës të dëgjohet në këto forume, të cilat përmbledhin pra partisë siç e thash nga vende ndryshme të botës, disa prej të cilave janë edhe në pushtet në vendet e tyre. Dhe si tilla është një mundësi e mirë për ta promovuar Republikën e Kosovës dhe për ta thënë të vërtetën për Republikën e Kosovës, duke pasur parasysh një fushatë jashtëzakonisht të tmerrshme të gënjeshtrës që e ka ndërtu Serbia për sa i përket vërtetës për Kosovën, e cila nuk është se nuk ka pasur ndikim në mënyrën e të menduarit politik të këtyre vendeve për sa i përket të drejtës së Kosovës për vetëvendosje dhe pavarësi.